Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit Eglantina Gjermeni në një dalje për mediat, tha se qeveria pas përfundimit të procesit të identifikimit të zonave të urbanizuara dhe miratimi hartave ku mund të bëhet ndërtimet, ka vendosur që të hapi procesin e dhënjes leve të ndërtimit, por kjo duke ndjekur procedura strikte. Në këto zona të urbanizuara, do të lejohet dhënja e leve të ndërtimit edhe për banesa individuale. Krahas ndërtimeve që lejoheshin deri tani, dhe që janë ato për objekte publike, për infrastruktur, për ndërhyrje me karakter emergjent, si dhe për struktura në funksion të zhvillimit ekonomik, turizmit, të bujqësis dhe blegtoris. Ky vendim lehtëson trajtimin e nevojave të qytetarve për banesat individuale, një familjare. Kjo kategori sociale ka mundësin tani të aplikoj për leje ndërtimi normalisht pra njësive të qeverisjes vendore. Leja ndërtimit do t'jepet pas marjes e konfirmimit para prak nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit në përputhje me instrumentat e planifikimit. Ministra Gjermeni foli edhe për ndërhyrjet dhe reformat e ministrisë gjatë vitit të kaluar, si pastrimi i territorit nga ndërtimet e kundraligjshme, çfarë ka patur rezultate të kënaqshme.